Shentori e Ditas. Më 4 të këtij muaji festojmë. Kujtimi në atit ton Andrea, kryepiskopi i Kretës, në vitet 711-740, shkrimtari kanonit të madh dhe librave të tjerë, dhe e fjeti në vitin 740. Kujtimin e dëshmorëve Theodori, peshkopi i Kirinis të Libit, Kipria, Aroa dhe Lukia, të cilët u martirizuan në vitin 284-305. Kujtimin e dëshmorëve Theodoti, kujtimin e jero dëshmorëve Theofili, kujtimin e ushënares Asklipia Cudi Bërse, kujtimin e ushënaret Menigni, kujtimin e Antiton Donati, peshkop në Livit Afrikës së Veriut, kujtimin e ushënares Marta, nëna e ushënarit Simeonit të Kolonës pra Stiliti, kujtimin e apostujve Qirili dhe Metodi, ndriçues të popullit Slav, bashkë me nxënësit e tij Klimi, Sava, Angelari, Gorazhdi dhe Naumi në shekullin e 9. Dhe gjithashtu, festojmë dhe kujtimin e Shën Andreas, princi Rusisë, në vitin 1174. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Andrea i Kretës. Andrea i Kretës, himnograf shumë i shquar, i quajtur gjithashtu Jerusalemas. Lindi ndoshta në vitin 660 në Damask prej prindërsh të thjeshtë poshtë prestar, Gjergji dhe Grigoria. Për të parë foli në moshën 8 vjeçare me mrekulli. 15 vjeç u rreshtua në manastirin e Shën Savës, afër Jerusalemit, ku arsimua në teologji, muzik, retorik, filozofi, e më pas u qeth murg dhe veproj si sekretar patriarkal. Me gjithë seri, u dërgua me 2 jeront një mision zyrtar drejtuar perandorit në Konstantinopoj në vitin 685. Qëndroi në krye qytet, më pas u dorëzua djak në kishën e Shën Sofis dhe mori përsipër drejtimin e një jetimoreje dhe të një institucionit tjetër filantropik. Në vitin 712 ose më parë, e zgjodhën kryepiskop të 12 episkopatave të ishullit të Kretës, me seli kryeqytetin e saj, Gortina. Intelektual, por edhe praktik, aktivizoi edhe këtu aftësitë e tij të pasura. Mësoi popullin, shkroi, ndërtoi kisha dhe shtëpi për të varfrit, të sëmurët dhe të huajt dhe organizoi kishën. I njohi mrekullit e tij në kohë thatësire dhe epidemie. Gjithashtu, i dha zemër grigjës së tij saqë zbrapsën agresorin arab. Luftoi gjithashtu për mbrojtjen e ikonave, por ashtu si miku i tij, Shën Gjermanoi, më pas kryepiskopi i Konstantinopolis, u ndikua për një kohë prej monotelitizmit, dhe gzim pra i monofizitizmit, por pastaj u pendua. I moshuar udhëtoi në kryeqytet ku admirua retorika e tij. Duke u kthyer, u lodh nga lundrimi dhe ndërroi jetë në ishullin e Mitilinis, siç e kishte parashikuar në verilindje të detit e gje. Atje dhe varrosën pra rreth vitit 740. Fjalimet e tij festive zakonisht lavdërojnë sidomos festat hyllinësore. Veprat e tij himnografike përfshin muzikë, melos dhe poezi ode, pra melodi, himnoidi ose kanuneve, të shumtë pra idiomeleve dhe sihirareve, madje më të shumtit e konsiderojnë si babain e kanuneve. Kanuni i madh i tij shumë i famshëm pra i cili përmban 261 tropare, shfaq ashtu si gjithë krimtaria e tij, një uri të thella të dhjatës së vjetër dhe të re. Njëkohësisht zbulon bollëk ndjenjash të njerëzit që ngacmohet nga djalli. Pasuria letrare përfundon me thirrjen për pendim. Ndërsa për sa i përket emrit Andrea greqisht do të thotë burëror. Dëgjuat Shenjtori i Ditës.